Çuna. Tu të mbyt ka buza, unë s'po besohet a çuna, ik se ma nxin jetën vlla. Unë nuk të rriqem dhe mbrapa re vlla. Tu është fund në buza, o çuna. Scusa signora, dove se può come una mensa qui ristorante? O zoti i madh. O, ma mbytën e çuna më shkatruan e vlla, duhet tiki, do të aratisëm nga Amerika Latine e çuna. Si tha një Vlora këtu, do bësh lek të hotelit, tha. Ke ngel pa lek hoteli, tha. Po, vlla, do ta pranojmë dhe këtë. I mora numrin e çuna, më shkatruan e vlla. Qa bëhet kështu e vlla. Po i fus një mish çuna iri. I fus një pizele këtu, se s'kam lek. O vdiqa me çu o Ernest, bravo të qoftë vdiqa vlla, për zotin më mbytën buzat, më shkatruan vlla. O Nasero, më në fund bleva kokë për telefonin, shpëtova vlla. O Tani ore çuna kam një pyetje për ju, do ta them për herë të fundit se jeni 400 veta. Dhe nuk e them më re çuna. Tani dua të them diçka çuna dhe nuk e them më për të gjithë minjt, minjt që janë te mua, po e them për minjt dhe për pozitivat. Unë nuk kam lekë çuna, jam cop cop, më mban TikToku. Tani, pyetja është, jam morto di fame, nuk kam lek, ha salcice, fasule, dakord e pranoj, unë ha nga TikToku, rregull. Se tha njeri këtu një barbon këtu, ti tha e ha për lek për TikTokun. Tani unë a e kam deklaruar që mban TikToku? Tani këta fundrrinat. Kishe lek ti bravo, e pranoj tani. Raif Jusufi t'rujt zoti vlla, tani e mbyllim këtë temë, jam morto di fame s'kam lek vlla. Po unë a e kam thënë tani, ju mbeturina, pse bëni këto muhabete? Ku e keni ça u djeg juve dakord se s'kam lek unë dhe vej këtu tani ku ça u djeg ju tani po mirë paska se vlonjati po pse do ti tani hiq edhe këtë mbeturinën o vlla Ëë sa fundrina paska çuna Çu e çikën erdhën 3 4 ue sa këta ziliqare çomi bumer Ça këta fundrina re vlla Ça janë këta plera që du të bëj nervoz ty thot ky. Çu e çika e dy mbe dal ti shikoj një surrat, ka surrat ky? Ça janë këta mbeturina kështu e te mua i gjejnë këta vlla. Mos i lexo fare ole ole dushe. Po nuk saj të le të shprehen thot njeri mirë. Si, kë... Allora signora, mi dà la carne, no pollo, questa. Mondongo, colombiano, sì. Ah, ok, io sono famiglia di Colombia. Mi dai mondongo? Sì, mondongo, eh. Jo më në gjë se vdikja për ngrënë. Mondongo mbo leshi thot kjo. O spaku gërre, ça the ti dha? Tani e çuna po thosha një gjë unë vlla. O sa e kopjoj mi o ere budalla, si ka mundësi kopjojnë kaq shumë ere vlla, ça janë këta fundrina. O sa minj ashtu ere vlla. Ça bëhet e çuna si ka mundësi, unë sa jam çu nga gjumi jam nervoz sot. Ça bëhet kështu e çuna? Mi dà anche una Coca-Cola, signora. Una cosa, una Fanta, Fanta. Grazie. Ka mbyllur zërin Eson. Shëndes dhe njëherë nuk e bë më pastaj. Ju dha ja fjalën. Fjalën e Esës tani që ka pirë dy gota vera, tre gota, nuk e mbaj mend. Se një se emër unë ke thënë dikur E shtash po më gjumë ti mi gur, gur, gur Nuk e Ta mi kola, kola. Ti që të dhënë se më me ty dur Ke po psikopat, jam të diksioner Shumë jetu në ngërë sa me lëra O Boka! Ua, nuk lexoj mirë. Boka Corning. Ti vlerën s'ma ke dit, jo, jo. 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 U meru mo si e vlla. Po pi o lungo, po qef është jo. Kam shkuar në A1, Jo, kam je qirë pa rob, jam flak. Kam shku në A1, më kanë hip çuna në A1, veç në A1 do më nënë tash. Di qirë rob. Esa ne kem ne kem një bravo të qoftë. Qa s'ka marrë? Para për çfarë të Janë bëjmë qirë rob. Imagjino, pa e nduke, se më imagjino të nduke. Nuk e Ti prej teje, Ti që të dhënë se më me ty dur Ke po psikopat, jam të diksioner Ja sa tha që buk e sa. Ë, na njëshit. Po s'ke bërë lek sot me sa. Qa bëhet Allah? Me qa këta mbeturina, ue qa bëhet kështu ora Allah? Po tërte, mu ka narë ta Allah. Sa zi, sa e keqe që nga ziliare. O toni herë edhe eri gjashta si Allah. Nuk doja me fare sot eri, po më duheshin ca lek për hotelin edhe thash hajt ta hap da. E gjeti njeri këtu. Di që më ngrena çuna. O Esa, tash. o Esa, Vallaj, ore sikur e më marr me marr burrit që s'ndodh kurrë, e kupton? Po që edhe sikur prap nuk jam ziliqare se e ka shkruajt Zoti, e kupton? Nëse ti lë diçka, një më e mirë do vite ty, e kuptoni? Kështu që nuk ke zhensa ziliqare për askënd, as më rruaj për askënd o vlla, se ai që ka bërë Zoti me art e kesa, do jetë më ka kar dërri do jetë vallaj, dhe unë e di. se unë i parashikoj gjërat vetë, jam parashikuese. Like, zemra e do Lëpa fjalë si me ja bo Zemra e do Hajde lungo ta, lidhi zhivën lungo, forcow! Ai se kam pirë lungo, po hajde. E kam gotën e tre, do pi të katërt, do pi shishe sot. O Esa, Qiropt! unë them që, e di qa them, unë Esa që janë të lidhur gjithë për TikTok, si janë të lidhur, unë po mendoj se, Ha, unë jam për TikTok, po kam një problem që nuk i droj dot minjë. Po lëri mo lunga, E ka disa kanë problemin. qarë mu sot, derisa janë zbutur, disa janë zbutur, si të shteti një zbuta një natë, po vaj lesht o lungo, shijoj jetën o lungo. Hajde, përshëndes. ta them unë. Cila këngë? Benci Zi. Ajo e para ishte Benci Zi, Jusuf. Boka Corning. Zemra e do. Ventingi Bongo. Boba. Lajka, lajka, jeni 394 vetë. O çuna, do më falni sot se jam akoma i trullosur, o esa një minut. Dua të bëj një thirrje, më kanë çarë trapin ca njerëz që po më shkruajnë mesazhe në private re vlla. Ju bëj thirrje këtyre njerëzve, ore zhdukuni më lini rahat se nuk u njoh fare shok. Po s'njoh kush je ça më shkruani mu privat sikur jeni koka shteti jo vlla. As kam zënë emra këtu as se ore zhdukuni mos më lini rahat a vlla. Se kam hallet e mia a vlla. Ça të kanë këta njerëz a vlla, unë s'i marr vesh a vlla. Janë ja ca njerëz e çuna, më kanë shkrujt mesazhe ditë për ditë, kush jeni ju s'njoh fare kush je a vlla. Unë s'njoh, boll me këto mesazhe a vlla. Po më ka mërzitur a vlla se janë ca njerëz tërë natën tu shkrujt mesazhe, Bëjnë sikur këta janë protagonistët e filmit. Filmi jam unë, ju jeni askushi. Nuk u njoh. Unë nuk u njoh fare kush jeni, nuk u kam detyrë t'u kthej përgjigje juve se nuk ju njoh. Po janë ca tipa këtu, që s'i njeh njeri fare i kanë futur në dritare nja dy tre herë, kanë marrë protagonizëm e më kanë çarë trapin. Unë hallet e mia aty mbrëmë isha e Vjen mesazhi aty, unë mendoja hallin tjetër. Nuk të njoh fare shok, mo më shkruaj më. Do hajde më ndiq mua, do ik, nuk të njoh. Se na keni çarë. Na keni çarë trapin. Me 100 mesazhe, sikur jeni ju kush jeni. Unë s'u njoh fare mo, as fizikisht, s'u njoh kush jeni. Po janë ca njerëz se çuna, po e shpjegoj. Shkoj jo ti. Unë s'njoh fare valla, të bëra unë të famshëm dritare tani. Ça do të thotë kjo, erdhe aty të njohin tërë, boll tani, këtu s'merr më. O Eri, jo ti valla s'ke lidhje ti Eri. O Eri, ti s'ke lidhje ti je pozitiv, o pallosh. Tani ti s'gjon ça po them unë. O Eri, ç'lidhje ke ti, unë po them për njerëz tjerë që bëjnë presion kjo thotë. Janë disa njerëz që kërkojnë llogari, kërkojnë shumë llogari. Ika valla, unë s'u njoh fare ju, ç'le ju të famshëm valla. Po erdha aty të futa në dritare unë 3-4 herë. U bëre ti se kush e di ça je ti. Ika valla, zhduku na le rahat s'njoh, po kam hallet e mia jam deri këtu. Ai kërkon mua llogari pa e njohur fare. Uuuu, sa mi njerë vëlla. Më kuptoni e çuna? Thot që ata që vujnë protagonizëm. Po, bravo, alo, alo, bravo. Bravo vlla, janë disa njerëz që vijnë këtu dhe bëjnë si njesha, domethënë vijnë këtu ata, duan që dalin ata të parët këtu në 500 veta. Duan të marrin protagonizmin. Po ika vlla, unë s'njoh fare vlla. Si që ka futur juve në dritare, ka futur me mijëra njerëz. Nuk jeni vetëm ju, kanë hyrë me mijëra. Kështu që mos shkruani më. As As nuk kam gjë me ju, as u njoh, as dua t'u njoh. Keni ardhë dritare si tërë bo, më shkruani mu jo, unë ça të bëra të nuk të njoh, vlla. Kam qarë gja unë jo, ik tani, më le rahat. Po na nxin jetën e çuna. Unë me 500 halla i shkruan mua unë ça të bëra ti pse më bëre. Ore, dua unë bllokoj, bllokoj. Njerëzit intriganta, njerëz që s'pëlqejnë mua unë do i bllokoj. Kaq, mbaroi filmi vlla. Do t'i bllokoj. Nuk keni vend te live im, nuk dua unë, s'më do qefi. Ai Mato më pëlqen shumë apo jo? Se ç'ka një zë më josh ai Mato. Ka një zë që të eksiton shumë ai Mato. Sytë më kanë qëllu me p. Sytë më kanë qëllu me p. Ha! Anita, Po lungo dale se ka muzikë, ha. Ishe me atë sheikun e Durrësit. Po pse u të kam blloku zërin në drejt që të hapa, ha, ça? E, ishe me she, ishe me sheikun, ore unë se shikoj dot me sy atë sheikun, shumë njeri i shtarur është. Shtarur është ai, e me thënë drejtën, e te Shumë njeri në kot fare s'di të bëj. Di gjë unë si e ndjekin njerëzit atë e vlla. Nuk pëlqen fare mua. Ai si, edhe ca video false totalisht Po ka, video. e Ai nuk është vetvetja në TikTok. Është komplet falso. Se di po, e tepron njerë, ja thash dhe unë. O, dug, Nuk pëlqen fare. Nuk balo, Unë se King, e fus te në prapë, atë. ta haj zemrën në ty, o King. Ai s'di të bëj muhabet ato. Dëks, bal, nuk ti si ta lexoje Dubala, ku di gjë, na, na Dubai jeti King. Katër mace mi ka gjujt çfarë ky Kingu. Katër mace rresht me faj. Ah, po, po. Isha me faj mi ka gjujt katër mace rresht. Ka thua, matë matë. Ky, Ah, ky, bravo. edhe një tjetër uzer Dubai më ka fut në A1. Jam në A1, rop, i kanë qi ropt. Se kanë pira Dubal. Ma bëni Allah, po ça të bëj, sa është me adrenalin tash, ka pidha. Po festoj se jam në A1, o Kinga, më mbani veç në A1. Dhe qef e ke faj. Ja, ja, nuk është se e kam qef, për zotin nuk është tipi im fare, po çuni mirë mo. Bën show në vet, okej. O boka faleminderit. Si që nga çuni i mirë, fajri me esa, fajri është një copë muti, si që nga i mirë. Po tallesh ti me esa. Vallai mu nuk po më shan, për zotin, më fut, më respekton, çuni mirë është për mua. Ai është Unë nuk kundrin e më shekullit respekton, shqiptar me ai. çfarë Ai bën show-n e vet. Po esa, po Po prit pra, pak. do e kam vend Esa show. Pa i, pa i përdor, po dale me të them diçka. Pa i nxjerr fjalë të pista nga goja shan, nga mbjezin dark, si që nga robi mi një, një fundrin që shan shqiptarët. Show-n e vet, ai më nuk më shan, unë më nuk më intereson, ai ashtu e ka qef show-n e vet, o vlla, e ndjeki shumë. Ore dakord po, s'mu thuhet, s'mu thuhet pra të lloj cope muti që është robi, robi i mirë ai. Ai nuk është robi i mirë. Ai shan 24 orë, si që nga robi i mirë ai. Ashtu e Ai ka një mbeturin. zgjedhur show-n e vet ai o Lungo, unë nuk e justifikoj, okej, po puna është ai ashtu e ka zgjedhur o Dubal, o King, e ka zgjedhur show-n e vet o Lal. Unë nuk po nuk jam askush që ta Ke të paragjykoj, drejtë. ai ka show-n e vet, unë kam Po, po. show-n tim, ti ke show-n tënd. E kupton, mua nuk pëlqen të të shaj, por që pak të mua nuk po më shan o vlla dhe futem me atë, sa të më respektojnë. Në momentin Të që drejtë, të më sa të shan, kuptoj. unë e heq. Por që a, E, po. njerëzit e duan me atë show-n që ai bën. Bravo, po. E dua. Ke të drejtë, e saj, e kuptoj. Drejtë, se nuk i rrin aq vetë aty o boka, faleminderit. A kupton, Po, po, ke se të drejtë. vallai ai ka thyer Edhe rekordin me cigareta, audiencën. Ka qenë Gucci Cigarete. para, pastaj Cigaro. Gucci ok, nuk ka Marlboro. sharë, respekt për Gucci. Por që thash, ai bën shumë në vetë lal. Në momentin që mua Ke të drejtë, është robi i mirë, falë se unë ngatrova unë. Shan ai sepse Ngatrova unë. Jo, jo, ti ke mendimin tënd. Unë për shembull o Lungo, të vish te live im, ka momente që edhe unë shaj o Lungo, më shajnë ta negativët këtu mua me okante fake, edhe unë shaj dal Ke të drejtë, o Esa, e lëm të muhabet. Që unë shaj, Esa, e lëm, e ti mirë, o Esa, nuk e njoh. O King. Kupton? Kështu që edhe atë në një farë mënyrë ashtu e bën vllal shumë në vet. Përderisa mua më respekton, për mua respekt edhe kaq. Do me thënë njeri që njeri që shan fëmijë, që shan familje është robi i mirë. Jo, unë s'jam dakord me ato pjesë. Në momentin që ai shan ata, unë i them, jo, të lutem, edhe çfarë isha, po shante, thasha kuptoj, ma e kuptoj. E kupton? Po ai ka show në vetë, o Lungo, ashtu e ka show në vetë, e një duan njerëzit, ashtu siç është ai. E kupton? Unë nuk po justifikoj as po i bën ai ai Po, Esa. Të thash, e kupton? Po nuk ta më le muhabetin atij, e mora E vesh, lam, e Esa, lam, proj okej. muhabet. Po, Tani Është i mirë, është më i mirë, dakor. Unë thash një gjë, ke Nuk thash. thash është më i mirë, nuk është thash e, kështu. Për por mua thash, është fundrina ai më e madhe e ndjekin, TikToku. E ndjekin shumë, Po. se e bën show-n e tillë. E duan se duan atje shkojnë tek ai, gjithë gifterat aty i ke o Lungo, tek ai. Po, Zotin. u do gjithë cigare unë këtu. Unë sa më ka ikë temperatura. Më kam pirë. E, Pas ke pirë goxha sot ti. Unë ti Esa do të trosh ti. Më kam qirë opse. Po Esa, Ha. unë po kuptoj një gjë që Tani do Ku do shikoj t'jesh këtu në TikTok, Esa? Këtu në TikTok kam vëre unë Esa duhet t'jesh shumë inteligjent këtu. Mm. E ti pse? Unë them që këta që na duken ne budallenj janë më të zgjuar. Këta që i shaj mi, këta që i shaj mi dhe thua vari fare. E kupton? Këta janë më pesë emër, prandaj Kozaku këta i lën minjt. Se rrisin audiencën. Nuk e di ti, nuk e di ti që me minë. E, ne njerëzit e drejtë, Rritet unë nuk e bëj audienca. dot. E kuptoj, është e vërtet. Dhe unë i heq ca, jam si ty, po puna është me, me thënë drejtën duhet i lash, për zotin. O Dubai, Është e vërtet, e kam bërë unë. O haj zemër, shumë faleminderit. O Boka, thank you so much, shumë faleminderit. You have zva, uh, two, uh, two glow, ke dy, dy doreza o Boka nëse je shqiptar. Hermes, ke një dorez të Esa dhe pjesa tjetër me lajka. Ecim Kinga like and share. O sa i putur jam alla. Mm, sot jam Here pa pare sa fare. që nuk kam nuk kam nerva për TikTok. Cute, my baby. Oh, thank you so Se ke much. greva, Oh, ma ti jem Hermes. rregull. Thank you, thank you. Pas ke shumë. E di o lungo po që është. Le të share të sa krejt Kinga. Po ku do të një Malboro këtu olla s'po vjes Malboro me. Thoja për të bërë gati kur ndrova këto, që vesha këto të shkurtra. Halo, ç'o bën? Halo, good, ç'o bën ti? Për dy. Edhe u vrava aty te cepi tavolinës, shpejt e shpejt. Po nxitoja se isha në lojë me sheikun. Me ato Je më lule mbret, jo Antonio, jam në në pa, Nga lajka Panama. shepe, sa yje, lajka she shumë vapë është bëra, po Po pimë tosha verë. dhe një herë tuna se duhet nuk duhet nuk ka më nerva. Po bëj thirrje edhe një herë esa dëgjoj që andeti. O Barbona dhe o Minj, ju më keni qarë trapi, po e them edhe një herë. Ju që më shani mua. Unë jam nuk Unë nuk kam lek, jam halle gji më mban TikToku, dakord? Jam morë të fame, s'kam lek, po mos hap TikToku vdes për bu. Tani po ua them e për herë të fundit. Në rregull? E dyta. Ju që më shkruani privat, jo ç'a të bëra, unë nuk të njoh fare kush je dhe s'dua të njoh as asnjërin. Unë te live im do bëj ç'a dua derisa unë nuk za emra. Ju që më kërkoni llogari, mua më keni qa trapi, të tërë ju dritare gjinj. Se jeni tërë dritare gjinj ju që po kërkoni, që po më kërkoni llogari, më keni qa trapi, po tham. Ju dritare gjinj që keni qenë te mua, shumë, se janë shumë, ma keni nxirr jetën. Nuk u njoh me, ua shok blini rahat, mo më shkruani me. Se më çmendët. Nuk u kam asnjë borxh, ore s'njoh fare kush je ti era vlla. Që kërkon mua llogari, unë s'njoh fare kush je mo vlla. Mo të shkruani me privat. Nuk u kam borxh asgjë dhe s'u kam shar asgjë, Veridion. Se më keni qarë trapin. Nuk ju njoh, po u them dhe një herë, po e përsëris. Kush jeni ju nuk të njoh. Se më keni mërzitur. Të tërë këta çuna që u ka fut dritare më kanë nxirr jetën. O Eridion Plaku, faleminderit Maçko. Po valla valla se na lodhët. Ka le, ka ka robi sedra po jo valla. Qa ta një shu valla. Curi kam ne borxh tyre unë. Unë s'jo fare kush je valla i thot pse më bllokon ti mua, pse më bëti mua, pse fleti për mua. Unë pa zënë emra fare, e kupton? A jam të rrezik ta njerëz valla. Pritë të të heqi këtë mbeturinë, prit. Se mi iku plera. O Eridion Plaku, faleminderit shumë valla, Eridion. Dalite, ku jeton? Se çfarë më erdhe te live-i? Të rujt Zoti, për Zoti, faleminderit për suportin çfarë. Dija kishim marrë ato 10 këta ti të fajrit. Maja, çuna Ke është një e qetë, pik po. shpëtoi. Pati fat dreqi, dola pati fat, si kapi, si kapi macet e her, her pesa. O Erina Rung, danke schön. Berati është e bukur. Berati është qytet i bukur. Me origjinë, se me thënë drejtën deri në klasë 5, kam kalu, pse kam kam shku në Fier, jam rritur në Fier. Unë zakonisht them O në Fier, Kris, ty po mos nuk kam nerva, unë tregoj ty Panama tani se unë akoma jam gjumë, më ka zënë koka dhe po kërkoj cigare. Mol dreq. Dal vetëm një shtëpi se s'ton s'dal se jam i lodhur. Jërë se s'doli, dale. Për jeni shejtan. Tani problemi është se unë s'u ngatrova rrugën, s'di ku jam po. S'di ku jam alla. Ti e the Lali? Ngatrova rrugën alla. Ata i zemrën në ty. Ku jam këtu më alla. Ë, Ku jam këtu, esa Jo, nuk re di ku drejt jam. s'doli. Tirona, o sa të mirë që jeni ju Tironsit, për zotin. Ju Tironsit jeni shumë të mirë, pasha zotin. Ua, Tirasit Jo, janë të mira, esa. Zemër gjerë, më të mirët s'ka Pa vallai. thua. Pasha zotin. Një Tirons, nuk po të bëj qefin ty, po jeni shumë të mirë, jeni shumë kavalier. Tash. Ë, ça bëhet Allah. Zoti një kavalier. Pa të bësh qefin ty pasha zotin se jo. Ashtu jeni. Jeni vërtet jeni. Pasha zotin jeni kavalier më të mirë se ju tironsit Jo, nuk kam. faleminderit, vlla. Ndaj femrave, nuk e di për kush ashtu, po unë Tiron s'kam njohur dhe janë kavalier o vlla kaluar kavalierëve. Okej, janë dhe disa të veriut, po edhe jugu ka. Por Tiron ku jam, ara, vlla. jeni njëshat. Po gjej hotelin Allah, humba Allah. Aktive e them këtë. E kam thënë dhe më para, pa qenë ti fare që me më suportu, për zotin, jo me të, jo me ta bëj qefin ty. Ka vënë konsum unë çuna. O Dubal, o ki. S'është nevoja me më gjujt, po që e di që jeni vlla. Pasha Po zotin. gjej hotelin E kam çuna. thënë që nga viti i kaluar, sepse njoh Tironës edhe di që jeni vërtet. O Dubal, faleminderit o King. Erina Rung, thank you. Dankeschön edhe pjesa tjetër me like. Pritë Lungo, ha, dale, Pa ha. largohet, se nga ma për një Lungo, minutë. ta lidi zhivë Lungo, i kam 4 wina Hajde, Lungo, Usa. po ma merr një loj. Oho, e paskam këte hotelin, o esa paskam ikur gabim. Që nga këtu. E më thoni po më Çka ka? doli në një gjë çuna tani se jam çik kështu në qef tash e nuk shoh mirë. po jo se s'kishe dalë. Paskam nga këtu. Që dal çik kështu O esa pa, më tepër, po jo se paskam bërë. do të themi jo. Ta haj zemrën, jeni shumë të mirë për Zotin. Ua, ky telefoni vetëm më bie zegerni. Nga këtu rrugën o vlla. Kristi faleminderit. Metra djathas. O Miri Sheu, si je vlla? Kujta se nuk më qëndron telefoni robt. Se do Da sa va, o Miri, jam çik i të se kam rënë vonë sot orën 2 mas dite vlla se. O Miri, Allah. TikTok vlla, Bravo, të lumë. na lodhi vlla, s'kemi kohë për jetën tonë me vlla. O Miri. Po thosha TikToku, ai që rri nga 10 orë këtu nuk e kot bësh me jetë private. Edhe tha njëri këtu ty të ban, do bësh lekë te TikToku tha. Ure inshallah ti bëje i thash unë këti këti vlorë ça është ky? Po ti bëja do ishte mirë. Cento mil ose 60 mil. Po, po Gjodi Miri. Po ti bësh do ishte mirë po. Problemi është se po rima 12 orë këtu edhe dha. Edhe nuk e ko me pas për veten o Miri, ngelëm TikTok a dha. Ngela TikTok o dha, nuk e sot s'doja ta hapja TikTokun. Gjodi Miri doja mos me hap sot. Po qa do bëj ku e kam të hotelin Allah se s'po marr vesh. Po nga e që do mbajt audiencë dhe njerëzit ta respektojnë e hap Allah, se nuk doja me hap. Se ka nevojë njeriu në herë të ri o dha, ngela TikTok një vit Allah. Ditë për ditë TikTok çmenda. Nga 10 orë, 12 orë, di isha 12 orë. Pardje. Po profesor, nuk merrem unë andej vlla, ça bën ajo Esa. S'pun kam unë ça bën Esa, unë kam mallet e mia vlla. Betim Delia. Po çulo, dhe disa va bën këtu Panama çuna. Duhet një pauzë dhe kthehesh fuqishëm, bravo. Po edhe mërzitesh dhe vetëm sërihet vlla, po është e vërtet vlla. Është e vërtet çuna. Është e vërtet dhe Ke që Allah, ku është hoteli këtu ora Allah, unë s'po gjej hotelin Allah. Çan këta tipa kështu? Çan këta ku është hoteli, çan këta tipa kështu këtu rrugës Allah. Tani, ku jam këtu, kjo thot 2 minuta nga hoteli im, ara, Allah. Tani, gje 40 metra djathtas. Se je vetëm aty dhe ke nevojë të flasësh. O Miri, po ku kupton miu, këta janë fundrina, abor. Këta janë xhelo, e kupton? O Miri, me këto mesazhe që bëjnë mi, vlla të kuptoj sa xheloza janë, sa, sa inatçor. Për një video me të t'japin shqipe 100 euro. Pse nuk bën një video me këtë, ti çka këtë thot kjo vlla? Çka thot kjo vlla? Nuk e di çfarë kishte ky xhaja këtu çuna më përgjigj keq ky xhaja këtu. Ky xhaja çuna aty. Ky legeni ishte cigare aty rrugëve. Po po përgjigj si si egër, se kuptova unë. Të prita mbas punës thot ky ça? Për ça të lexoj unë të harxhoj unë frymën time për ty edhe ti s'rri te live i fare, na bëni follow re çuna. Ça thot ky edhe? Mirë që s'gjuan asgjë, s'bën as follow, as like, të lexoj dhe mesazhin. Nuk e di, më bëri presion miri ky xhaja, ky gjë. Po tani, legeni. Se shu është tyre ku jep dorën të marri krahun. Shu janë njerëzit, kur ti jep dorën e miri, marri krahun, jo di miri? Po, po thosha çuna, se jam stresuar, e doni sot pse jam stresuar? Pas punës nuk ishte shumë keq pa ty jemi mësuar. Tani po thosha Amiri, më ka gjetur belaja Amiri. Amigo, unë Marlboro Blanco. O Miri, më ka gjetur belaja Allah. Pse, më janë qepur ca njerëz këtu, po e di sa më kanë stresuar? Ha? Çfarë thua re? Si amigo. Sa është kjo këtu be? Quanto costa un Marlboro? 6 dollaro? 6 dollar Marlboro e Panamar çuna. Me fik zari Allah. Gracias amigo. Jap një pirë ti barbonit tonë. Ta ndjek të legenin. Po me kesu që tutto bene, ti offro una birra. Ha? Ti offro una birra, ma perché eri nervoso? Tutto bene? Tutto bien? Tu prima nervoso, perché amico? Tu con me eri nervoso, no? Ah, no con me. Ah, pensavo perché nervoso. Ah, ok. Perché? Per te una birra. Offro io, per te. Bueno. O çuna, Non che Sì. Guarda. no, io non quiero birra, no, solo tu. Ecco per me. Per te, per te. Este para ti. O çuna, qa bëhet Allah. Me lot. Unë stai në Po ti qa do? Jo, jo, u qetësua xhaja se i dhash një euro, vlla. I dhash 1000 lek Miri. O Miri, u qetësua, vlla. I dhash 2 2 dollar. Po i thash unë, qa ke tash je nervoz, ja erdhi ky. I tha, qa ke je nervoz, i thash unë, vlla. S'mora vesh unë ty, qa halli ke ti, vlla. Prit ti jap dhe këtij një kafe, amigo. Aspetta che ti do anche a te un caffè perché non ti ho dato un caffè, tieni. Tieni, questo per te. Bene, ma. Però Vieni, vieni. I dhash dhe i kafe këtij e çuna 3-5 dollar ja fala 2, ja se gjyna se më kanë respektuar çuna. Po thosha çuna tani jam fuqi sepse doli gjumi e çuna. Ka marrë dhe dhomë nga, nga dalje nga hoteli e çuna ja atje. Ka marrë dhomë e dritare, shpëtova se kam ik për lesh atje ajo dhoma çmenda valla, pa dritare pa. Ti nervoz për vete leje vlla na ke stresu. O Betim, hajde se do qeshim të kam vlla. Po më stresoi njeri sonde Betime, do troshti vlla. Nja tre veta më ka shkujt sot privat tërë natën a vlla më ka stresu e Hiqe këtë profesor Barbonin a zhdukur nga live im. Zhduku mor Barbon muti, zhduku Beturin muti. Zorraxhi muti. Shko mor. Legen. Ma kene qarë trapin. Ik mor zhduku ti je një njeri negativ, ty s'të do njeri. Që nga tërë anë kam bllokuar je njeri negativ. O Betimo! Ka mafioz aty o Lungo, ka mafioz. Mafioz ka Lungua, mafioza ka në tërë botën, në çdo shtet ke mafioza. Nuk ekzistojnë shtete në rruzin toksor që nuk ka mafioza. Ti ça mendimi ke? O Betim, o Leo, si e dha? 4, 1, 2, 1, El Diablo. O Esa, tani, pas ke Vete telefoni, vetë të shala, vete telefoni. E, po më shkruaj fuqishëm pas na na njerëzit në 13 tash. Sot nuk nuk përmendem unë. Jam Do që sot ty ty të shkruaj që sot vëllai, po ja ja se të shkruaj që tash mos harroj. Ore ky telefoni na na çau trapin. Pse rren? Po s'rrej o dreq. Ti, i që je kokre kopraci ti pse rren, pse rren edhe asnjëherë nuk na bën qefi. Po ik o dreq ande, s'du të shumë kopracën te live im. Që ta dish. Ah, pas ka i zëri nesare, po po e dhe unë valla. Uh, Niko. Camilo. O, sa i kputur jam sot e çuna, më ka kput ky gjumi, gjumi mas ditës tani. S'na mbytën këta, Allah. Na mbytën, Allah. S'po na ndahen, Allah. Pu, pu, pu. Nuk ta lara tu, si jam akoma i trullosur nga gjumi. Tani, po më bëjnë xixa sytë. Dua një orë që të marr veten tani të pi një çik ujë kështu se kam tërë ditë piva jonë dje çuna më thau buzën. Çka janë këto? Po e sa po dalim e se të heq miun se ti pastroj një nga një që mos ketë men pastaj ndarket, ndjeset. O Volfano ke të drejtë vlla. E di vlla po më ka nxirr jetën vlla. Më ka nxirr jetën. E, nuk më shaj ti mu, liroje prap vlla. Liroje prap o vlla, liroje. O komedi se u ngatrova, unë s'po shoh me nga sytë. Tutto bene amico. Po më çoj sytë xixa jam akoma i trullosur sa u çova nga gjumi. S'ka marrë veten jam akoma Vetëm me pozitivitet ja ul kokën atyre. U, që nga vrarë Esa Allah. Ja çuna 5 minuta do shkoj ke hoteli Allah dhe do bëj muhabet Allah se ky gjumi mas ditës që nga shumë i keq Allah. Si amico? Si? Ah? Si ma io TikTok amico tranquillo. Ky që nga, që nga i madhi këtu ky xhaja tha thot ky. Në lagje, shet cigare. Pse vlla rrin këto shtete? Ë, ça? Ça thot ky vlla? Erdhëm ça? O eri ere vlla. E ke prish orarin. Po jo, unë ditë për ditë kam qenë. Si kam prish orarin vlla? Hera e parë që hapa vonë vlla, në orar të ndryshëm. Si kam prish orarin? Po robi ka dhe halle, ka dhe takime, probleme. Këta të shajnë e ne se të flasi mirë s'na i lexo. O Kristi Gjoka më fal vlla ke të drejtë vlla të lutem. Ke të drejtë vlla nuk i ashtu ke të drejtë vlla. Eros Spata, Sopa, Sopa. Shko në Shqipëri po. Po, po pse të vjet në Shqipëri unë? O, o, o Eros Spata, të bëj një pyetje, Sapa, Sopa, më fal, Sopa. Ti ku jeton vlla? Ti jeton në Shqipëri? Tani të vi në Shqipëri unë se thua ti, o Coventry ere vlla. Por e pse njerëzit duan të vete unë Shqipëri vlla, unë s'e marr vesh vlla. Ore hajde një tërë emigrantët nëpër botë të ikim Shqipëri o vlla, kthehuni o vlla. Ue, sa i putur jam sot, s'kam takat o vlla. E pabesueshme. Të vret pagjumësia të shkatërron. Duan të bëjnë foto. Ah. Po Antonio po, me lek vlla, me me lek vlla, po, që të kënaqesh ti vlla, me lek vlla. Po janë me lek, po vlla. O Marilen Balla, si je ti? O Bobi, Aglen Shtata. Mirë bëre vlla, të lumt vlla, shko në protestë vlla se mirë ke bërë. Ne jemi larg po s'vajtëm dot. 007 Roma, na O Fabi ere vlla. Sa bateri 8% bateri o vlla. Po Esa do vesh fustanin e kuq sonde. Esa e kam terezi o vlla, ç'punë kam unë me Esën. O Ero sa so Erol Sopa na ke bërë follow ti ti s'ke bërë as follow a paske bërë. Ha? O çuna Po mbaron bateria Esa. Ku dhe sot po... Los me dënime, po nuk kam nerva për dënime, o miri tani se unë po rri çik marr ajër këtu se e mban për mbajtje, o Antonio s'baj asgjë unë vlla. Po prit se po mbaron bateria vlla, 7%. O çuna e di sa vap bën këtu vlla, pa ty ka fillu vapa. Amigo, e, mo, si bëmi. Unë na shtypën vlla. Duhet as cicë. Ua, ça vape jashtë miri, këtu që nga freskët vlla. Kam ndru dhomë miri, sho ça dhome kam marrë vlla. Super dhomë vlla. U ça, unë jam çu me dhimbje koke sot e miri. Si ça dhome kam marrë çuna. Me dritare nga rruga se i thash ti ose ndrron rrugën, atë dhomën ose do iki. Prit se kam fik dhe kondicionerin. Ky kondicioneri që me qenë ka me prizë, është me prizë, si i kam hequr prizën. E more, është me prizë. Ah. S'më. besohet që bleva kokë, o Ina, faleminderit Ina. S'më besohet e miri që bleva kokë për telefonin vlla se vdiqa. Kam kam bler kokë miri shpëtova vlla. Shpëtova se më shkatroi. Oh, oh zoti ma prit marrim çik veten e çuna. Atëherë.